shekujt vinin ngarkuar me luftra. Armiqt të dyndeshin me furi drejt maleve, por malet sepeshin. Shqiptarët kanë ruetur atë dheun, gjuhën dhe zakonet e tyre, duke sprapsur në shekuj sulmet e romakëve, bizantinëve, slavëve, venedikasve e osmanëve. Përpjekje dhe luftre qindra vjeçare. Si mund të lejohet që në këtë shekull të diturisë dhe qytetërimit, një popull kaq trim dhe kaq i lidhur me trullin e vet të sakrifikohet? Stamboli, kryeqyteti i perandorisë osmane. Këtej I ka buruar dhuna dhe pushteti I saj mbi 3 kontinente. Por në dekadat e fundit të shekullit të 19, perandoria osmane I ngjante një anije të madhe me vela gati në të mbytur. Për të shpëtuar këtë anije vjetërsirë, në fronin e sultanëve erdhi Abdulhamiti. Kjo ndodhte më 31 gusht 1876. Në konferencën e ambasadorëve, monarkitë ballkanike formulonin kërkesat e tyre shoviniste në kurrizë të trevave shqiptare. Prapa tyre fshieshin fuqitë e mëdha. Peterburgu kërkonte fuqizimin e shteteve slave. Londra gjendjen ekzistuese. Viena të shtrinte zonat e influencës. Roma idhte parullën Ballkani I Ballkanasve si kundërpesh ndaj Austro-Hungarisë. Po Shqipëria, konferenca e konsideroi Shqipërinë thjesht një provincë turke. Para një gjendje të tillë u krijua më 1877 në Stambol Komiteti për mbrojtjen e të drejtave të kombësisë shqiptare, nga figurat më të ndritura të kohës si Abdul Frashëri, Pashko Vasa, Jani Preto, Sami Frashëri, Zia Prishtina e të tjerë. Lufta ballkanike që filloi në korrik 1876 është preludi I luftës ruso-turke të viteve 1877-78. Rezultatet e luftës shtruan në rend të ditës pyetjen: cili do të ishte fati I Shqipërisë, I këtij vendi që ka derdhur kaq shumë gjak për lirinë e tij?
Generali carist Ignatiev i paraqet Rauf-pashës kushtet e armëpushimit, i cili do të vendosej në Shën Stefan. Shën Stefani ishte vdekje për Shqipërinë. Shteteve slave të Ballkanit u kalonin vise të tëra shqiptare. Simbas traktatit, Bullgaria fitonte autonominë. Në projekt territorin e saj do të përfshihej një pjesë e madhe e Shqipërisë. Serbia fitonte pavarësinë dhe glabëronte toka me popullsi shqiptare. Edhe Mali i Zi fitonte pavarësinë dhe zgjerohej në kurisë të tokave shqiptare. Shën Stefani konsideroi Shqipërinë plaçkë tregu për të ngopur egoizmin e shovinistëve fqinj. Val urrejtje e proteste shpërthyen në të gjitha trevat shqiptare. Po Evropa. Edhe diplomacia evropiane nuk e mirëpriti traktatin e Shën Stefanit. E përsia ruse në Ballkan cënonte interesat e tyre, prandaj u vendos të thirrej në Berlin një kongres që do të rishikonte vendimet e Shën Stefanit. Ndërkohë shovinistët fqinj u sulën të shijonin frutet e Shën Stefanit. Princ Nikola i Malit të Zi, kufiri jugor i Malit të Zi të jetë Lumi Drin, Princi Milan i Serbisë, Kosova i takon Serbisë, sa më pak shqiptar të mbeten aq më tepër shërbimi bëj Matveut, a dhe kush do të shpërngul më tepër shqiptar, aq më të mëdha do t'jenë meritat e tij për atë dhe. Mbreti i Greqisë, ai synonte jugun e Shqipërisë. Qironi, të gjithë pas kanë të drejtë, veç shqiptarët jo. Populli shqiptar nuk rinde duar lidhur. Ai rëmbeu armët për të mbrojtur tokat e të parëve. Rreziku i coptimit të tokave shqiptare shtronte para lëvizjes patriotike shqiptare detyrën e mbrojtjes së tërësisë toksore. Ndër të tjera u vendos që në prag të Kongresit Berlinit të thirrej në Prizren një kuvend përfaqësueshit nga të gjitha trevat e Shqipërisë. Në këtë qytet me tradita patriotike, u mlodhën përfaqësuesit e popullit shqiptar për t'i treguar gjithë botës se shqiptari nuk i lëshon trojet e tij pa gjak. Dita e 10 qershorit 1878 shënoi krijimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Qëllimi i kësaj mbledhje sot për sot është t'u presim hovin armiqtë të egër, duke lidhur besën shqiptare dhe duke u betuar që do t'i mbrojmë me gjak trojet që na lanë të parët tanë. Në emër të kombit shqiptar, lidhja formuloi 3 kërkesa themelore: njohjen e kombit shqiptar si njëhet pandar, ruajtjen e paprekshmërisë e të tërësisë së trojeve kombëtare dhe krijimin e ushtrisë shqiptare, bashkimin e tokave të Shqipërisë në një njësi të vetme me administratë, gjuhë shqipe e kryeqendrën e vet,
Lidhja shqiptare e Prizrenit, e cila mori në dorë drejtimin e gjithë lëvizjes, ushtri organizativisht në të gjithë Shqipërinë. Tre ditë pas lidhjes shqiptare, më 13 qershor 1878, u mblodh Kongresi i Berlinit. Kush ishin? Ç'përfaqësonin delegatët e Berlinit? Kancelari Bismarck, presidenti i Kongresit, përfaqësuesi i shtetit gjerman, që pak vjet më parë rrëmbeu Francës Alsace-Lorraine. Konti Andrashi, ministri i punëve të jashtme të Austro-Hungarisë. Ai nuk është indiferent ndaj punimeve të Kongresit. Perandoria ka synimet e saj në Ballkan. Lordi Beaconsfield, kryeministri anglis. Ishujt e mesdheut kanë qenë gjithmonë dëshira e Britanisë. Princi Gorchakov, përfaqësuesi i Rusisë, po ta lejojnë, ka dëshirë të slavizojë tërë Ballkanin dhe të dalë në Adriatik. Vandington, përfaqësuesi i Republikës Franceze, fuqizimin e mbretërisë greke e përkrahas si kundërpeshk të influencës austriake në Ballkan. Conti Corti, përfaqësuesi i shtetit të ri italian. Ai është i rezervuar në kërkesat e veta. Është ende shpejt që fjala e Italisë të dëgjohet. Përfaqësuesit e perandorisë otomane, Mehmet Ali Pashmanjari, Kara Theodori Pasha e Sadullah Pasha. Ata mbajnë syt nga fuqitë perëndimore. Këta ishin interpretuesit e koncertit europian që u mblodh në Berlin për problemet e krizës lindore. Në memorandumin e dërguar nga patriotët shqiptar thuhet: Shqipëria nuk mund të përfaqësohet nga qeveria otomane. Shqiptari qofti krishter apo musliman e urren pushtetin osman, po aq sa urren çdo pushtues tjetër. Ne s'duam të jemi veç se shqiptar. Lidhja priste vendimet e Kongresit. Në Berlin u nënshkrua krimi historik kundër Shqipërisë dhe popullit shqiptar. Kongresi i Berlinit mohoi ekzistencën e Shqipërisë për të kënaqur orekset e qarqeve shoviniste të Ballkanit. Puna e juaj me traktatin e Berlinit këtu mbaron. Puna e jonë si shqiptar nga kjo ditë fillon. Në udhëheqjen e lidhjes për të kundërshtuar vendimet e Berlinit, u ngrit në këmbë gjithë Shqipëria. Gjakova, Shkodra, Peja, Vuqiterni, Gilani, Gjirokastra, Mitrovica, Korça, Janina, Tetova, Dibra. Sultani e bënte veshin të shurdhër për para kërkesave të shqiptarve. Stambolli për të bindur shqiptarët të dorëzojnë plavën dhe kucin, qonë si emisar të lartë në Shqipëri Mehmet Ali Pashmanjari. Në xhamin e Prizrenit ku u bë takimi, emisari i lartë turk u prit ftoht nga shqiptarët. Ngjarjet rrokullisen me shpejtësi. Të shtënat e Ramadan Zaskocit mbi telegrafistin e pashait turk u bën preludi për leshjeve vigane të shqiptarëve me perandorinë. Ato qenë sfida e parë ndaj vendimeve të Berlinit. Edhe Gjakova e priti ftoht Mehmet Ali Pashmanjarin. Në takimin e organizuar në kullën e Abdullah Pash Drenit me marshallin turk, merrnin pjesë Ahmet Koronica, Ali Pash Kucia,
Sulejman Bokshi dhe udhëheqës të tjerë të lidhjes. Ahmet Koronica e përplasin fytyrë pashait turk. Jo ti, edhe sikur sultani vetë me ardhë këtu, na nuk jemi të i dërzu tokat që na kanë lënë amanet stërgjyshit tanë. Mije 500 kryengritës u odhën në luftë kundër Portës së Lartë. Më 28 gusht 1878, kryengritësit vranë Mehmet Ali Pash Manxharin, që erdhi për t'i detyruar të lëshojnë plavën e Kucin malit të zi. Me pushk e me pen për autonominë e Shqipërisë. Në gazetën Tergjymen Sharq që botohej nga Sami Frashëri, Komiteti Qendror formuloi projektin e autonomisë. Qëllimi i Portës për t'i dhënë lidhjes një karakter thjesht musliman dështoi. Lidhja donte autonominë, hapi i parë drejt pavarësisë. Stambulli e shtete. Abdyl Frashëri përshkoi tërë Shqipërinë për të marrë mandatin e gjithë popullit shqiptar. Lidhja do të dërgonte një delegacion në Stamboll për të paraqitur memorandumin për autonominë. Stambolli përsëri heshti. Në pranverën e vitit 1879, Lidhja dërgoi një delegacion të kryesuar nga Abdyl Frashëri në 5 kryeqytetet e fuqive të mëdha. Zëri që mbriti në Evropë për të denoncuar padrejtësitë i bëri të qartë gjithë opinionit publik se shqiptarët përbëjnë një kombë më vehte të formuar plotësisht, që ka një histori të lashtë, gjuhën e kulturën e tij, që ka dhënë kontributin e vet në qytetërimin evropian. Duke e vënë re rezistencën e shqiptarëve, Mali i Zi po nxitonte të merrte me forcën e armëve dhuratat e Kongresit Berlinit, të shkullura nga trualli i tjetër kujt, plavën dhe Kucin. Mbrojtje të plavës dhe Kucis u ngrit në këmbë gjithë Shqipëria. U mblodhen 9.000 vullnetar nga Shkodra, Prizreni, Gjakova, Peja e të tjerë. Dërgon Marshal Muhtar Pashën për të mbushur shqiptarëve mendjen të lëshojnë tokët e caktuara nga Kongresi i Berlinit. Pa gjak, nuk i lëshojmë trojet tona. Sultani që pas thymër na këshillon me lëshu këto toka. Mbi tokat shqiptare vendosin vetë shqiptarët. Vendimet e Berlinit duhen respektuar. Qëndresa dhe presionet që i bën shqiptarët e trëmbën marshallin turk. Duke ditur fatin e Mehmet Ali Pash Manxharit në Gjakov, ai u troq. Mali i Zi nisi marshimin me 12.000 trupa për të pushtuar plavën e Kucit. Haxhi Zeka, Ali Pash Kucia, Jakub Ferri u vënë në kryet forcave popullore. Dorëzimi i plavës e Kucis e vuri në alt diplomacinë evropiane. Konti Korti propozoi t'i jepen Malit të Zi krainat me popullsi jo muslimane, si Hoti e Gruda. Nga feja, ata janë më afër me malazezët se sa me turqit. Fuqive të mëdha u pëlqeu kjo zgjidhje. Edhe Cetinja ra dakord. Diplomacia evropiane nuk e kuptonte akoma se para së gjithash banorët e këtyre trevave qenë shqiptar. A do të binin ata dakord? Dishrojmë me jetu e gëzu lirin për cilën jemi krye lartë.
Ideja kombëtare na bashkon mbrojtjet atë dheut ton. Më 5 prill 1880, në Shkodër u krijua lidhja mbrojtëse me komandant Hodo Sokolin. Populli rrëmbeu armët, pas malsorëve të veriut mira vullnetar nga viset e tjera. Ushtria vullnetare zhvilloi një betejë të paharruar te ura e Rxhanicës mbi lumin Cem. Pozicionet e ushtrisë turke i zunë shqiptarët. Trupat malazeze u tërhoqën. Me të njëjtin sukses, lidhja mbrojti tokat shqiptare në jug, që Kongresi i Berlinit rekomandonte t'i jepeshin Greqisë. Degët e lidhjes në Janin, Prevez dhe qytetet të tjera të Shqipërisë protestonin për këtë padrejtësi pranë fuqive të mëdha. Kuvendi i Gjirokastrës i 23 korriku të vitit 1880 me përfaqësues nga të gjitha viset shqiptare, miratoi programin e ri të paraqitur nga Abdyl Frashëri. Aty ushtrua kërkesa e formimit të një qeverie shqiptare dhe shkëputjes faktike të Shqipërisë nga perandoria turke. Programi autonomist i Gjirokastrës shënon etapën e dytë në luftën e lidhjes për autonominë territoriale dhe administrative të Shqipërisë. Qëndresa e shqiptarëve për të ruajtur tërsinë toksore në veri, bëri që fuqitë e mëdha ta lënë më njanë çështjen e kufirit të jugut. Evropa ju sul përsëri me tërbim tokave shqiptare. Pra e vendimeve të tyre kriminale u bë ulqini. Ulqinasit dhe gjithë populli shqiptar kundërshtuan dhe denoncuan këto veprime anti-shqiptare të fuqive të mëdha. Evropa bashkërendonte forcat kundër Shqipërisë. Londra i propozonte Berlinit për dërgimin e flotës. Viena bie dakord, po kështu edhe Parisi. Edhe Roma lajmëronte për pjesëmarrjen e Italisë në demonstrimin detar. Stamboli për i çmostja dorëzonte ulqinin Malit të Zi. A i caktoi në krye të ushtrisë marshallin Dervish Pasha, dore forte perandorisë. Me 21 batalione marshoi përmes Ballkanit për në Shqipëri Dervish Pasha. Sulmin dhe gërsin turke e mbështeti dhe flota ndërkombëtare. Dervish Pasha hyri në Ulqin dhe ja dorëzoi atë malazezëve. Momenti shtronte detyrat të reja para lidhjes. Janar 1881, para Komitetit të Ri Qendror Abdyl Frashëri deklaronte: Porta e lartë nuk do të bëjë asgjë për Shqipërinë. Nën presionin e Europës, ajo do të hejë dorë nga një pjesë e Shqipërisë.
Le të mendojmë dhe të punojmë për vete, dhe le të mos ketë ndryshim midis toskëve dhe gekëve. Të jemi të gjithë shqiptar dhe të formojmë një Shqipëri të bashkuar. Ne shpallim guvernën e përdorur. Komiteti i Riqendror shpalli vehtën qeveri e përkohshme dhe i merr Prizrenin në krye. Komandën ushtarake e mori Sulejman Vokshi. Abdyl Frashëri u ngarkua ministri i jashtëm i lidhjes. Duke u bërë i orën këtyre ngjarjeve, ideologu i madh i rilindjes kombëtare Sami Frashëri i shkruante deradës. Lidhja e Prizrenit e patë nevojshme të bashkojë Shqipërinë ta bëjë me autonomi e mbase me shkëputje fare. Këtu lidhja mori emrin e kuvernës së përdorme dhe përzuri qeveritarët turq nga gjithë vilajeti i Kosovës dhe nga Prizreni, nga Gjakova, nga Tetova, nga Dibra e tjerë. Janar 1881, forcat e lidhjes hynë në Shkup. Më 25 janar shtiruan Prishtinën, pastaj Mitrovicën, Vučiternin e qytetet të tjera. Për herë të parë në historinë e vendit, pas periudhës së Skënderbeut, lidhja i drejtoi dhe i bashkoi shpërthimet e lëvizjeve shtirimtare në lumin e gjerë të lëvizjes kombëtare. Në këtë kohë zëfill formimi i shtetit autonom shqiptar. Të shtypet lidhja, të shtypet, të shtypet! Dervish Pasha me ushtri të shumta i drejtohet përsëri trevave shqiptare. Betejat e përgjakshme me ordhit otomane në pranverën e vitit 81, në Slivov, Shtimi, Cernalev, Dule, Suarek, e rritën edhe më shumë lavdin e kombit shqiptar. Përballë 40 batalioneve otomane, qëndruan 7.000 kryengritës shqiptar, të udhëhequr nga trimët e shquar Sulejman Vokshi, Ali Ibra, Mit Sokoli, Bajram Rama, Zef Kosharia, Ismail Hyseni e shumë të tjerë. Në këtë betejë u vranë më se 1800 ushtarë otomanë. Ushtrit e mëdha osmane e shtypën kryengritjen shqiptare dhe e mbytën në gjak vendin. Por ata nuk mundën të mposhnin shpirtin kryengritës dhe frymën liridashëse të popullit shqiptar. Shqipëria nuk i lëshoi armët. Me vendosmëri dhe guxim në udhën e saj, ajo shkonte drejt pavarësisë.